Vlla, si je, do më bësh 10.000 lekë mish viçi? Po, në vend. Vetëm kaq? Po kaq o miku, kohë krize, lufta, Belinda. Na, bëj mirë. Si vlla, do më bësh 10.000 lekë djath të bardhë? Po. Vetëm kaq? E po ça të bësh? Krizë, krizë, lufta, Belinda. Si kalove? Mirë, si je ti? 10.000 lekë naftë. 10.000. Vetëm kaq? Po kriza vllai, lufta, Belinda, janë shtrejtu gjonat. Ça Pa gjithë mira. Oh. Oh. Po vetëm kaq? Po, po kohë krize, lufta, Belinda. Ça t'i bësh? Ka fajin Trumpi.